ashtu i vogël, varë një këmbët këtë dritarët, dhe poshtë zhvilloj teatri i qytetit. Edhe më vinte një imazh çuditshëm, më vinte tinguj për zjerë me figurën e njërën tjetër. Tani ju tregoni këtë dhe mua më vinë kuadro nga plumba Perandorit. Qa të ka pëlqyer aty ke aja plan për shembull? Lëvizja, një vepër më vete. Është një kamera me rakus komplet nga poshtë që karelon helmetat, këpucët, kambalet, të cilat do të visheshin nga ushtarët. Aty ka dhe një nën tekst tjetër. Janë si kokat prera, janë si bunker që karelojnë.